Përshëndetje të gjithëve, si çdo ditë jemi së bashku do të qëndrojmë për rreth 3 orë deri në orën 14 me transmetimet tona të drejtë për drejta për të përcjellë tek ju gjithçka që ndodh në kohë reale, pa humbur kohë jonë me zhvillimet më të rëndësishme kur ora shënon 11. Një mbëdhjet pasurite të përfshirve në trafikun e drogës në bashkëpunime të fortin e kurbinit Gëzim Çela në sekuestruar nga SPAK, bëhet fjalë për bare, restorante dhe disa automjete dhe gomone, si dhe shumë atë konsiderueshme parash. Në pranga së fundmi ra shefi komisariatit të kurbinit si bashkëpunëtor. Ilir Sharka, Aldi Rama dhe Arif Neza u arrestuan nga policia Durrësit për 7 vjedhje me styre dhe banesën e gjyqtares Shpëtime Pitaku. Grupi i tre hajdutëve futejnë për banesat e biznesmenëve dhe zyrtarëve duke u marrë para dhe bijuteri. Mbi 1200 viktima e regjistruar deri tani nga sulmet e Hamasit në Izrael, ndërsa militantët kanë marrë 200 pengje. Tërbimi i Hamasit nuk kurseu as fëmijët në masakrën e Kfar Azas, ku u gjetën 40 fëmijë me styre të porsalindur. Izraeli po përgatit një ofensiv të plot në Gaza, ku kanë vdekur rreth 950 palestinezë. Kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu është mandatuar për të krijuar një qeveri kombëtare të emergjencës. Vendi i tij është në shënjestër të raketave nga Libani, ndërsa avioni i parë me municion amerikan është ulur në Izrael. Një skemë mashtrimi e 3 mitrave u zbulua nga policia e Tiranës. Djemt hiqeshin si vajza dhe ofronin favore seksuale në rrjetet sociale duke kërkuar nga 100 euro. Pasi merrnin pagesën, ata u bënin qytetarëve blok në Instagram. Me pankartat nuk dorëzohemi përballë padrejtësisë, studentët e mjekësisë kanë vjuar protesta duke bërë dhe një marshim drejt Ministrisë së Arsimit. Ata kërkojnë ndryshimin e ligjit që i detyron të punojnë në Shqipëri pas diplomimit. Një ditë para sfidës me Çekin, tifozët e mbetur pa bileta kanë filluar përpjekjet për të bler bileta nëpërmjet rrjeteve sociale. Ka shumë individë që i ofrojnë me shuma që kapin vlerën deri në 500 euro, ndërkohë kombëtarja po bën përgatitjet e fundit.